Do Joem, Amerika sapo ka legalizuar përdorimin e hashashit. Po këtu në Shqipëri, sot unë jam këtu për të marrë disa opinione të qytetarëve. Përshëndetje, zotrie. Zotrie, përshëndetje. Në Amerikë është legalizuar përdorimi i hashashit. Çfarë mendoni? Çfarë mendimi keni ju? Zotrie? Ju lutem, më lini rahat. Nuk e shikoni që policia bashkjake më ka konfiskuar fizharmonikën time? Ti më thua mua hashashin. Unë jam një artist i rrugës pa fizharmonikë. Qa hashashin? Sa e shis një hashashin? 5.000 lek tre cigare? Unë nuk jam spaqatore, unë jam një gazetare dhe po ju bëj pyetjen. Ju mendoni që në Shqipëri do t'ishte mirë të legalizoj hashashin? Atëherë ju lutem, ma jepni dot fizharmonikën time? Sepse duhet të këndoj një këngë me hashash. Ju lutem. Vitet ikin, mosha shkon, her pa punë, her pa pare. Fusim 2-3 thithme, 1-3 fleç, ti harroj me halet fare. Ikni tani, se do qa, ju lutë. Në regull, në regull. Lama ju! Ti ikurat të vitre, sobe lavatrice, bateri makiri, kush ka për dishtë këtu motre. Përshëndetje, zotrie. Përshëndetje. Përshëndetje, zotrie. Ju lutë, em duhet të bërë të vitre. Po. Që, dy razirisht i televizor ti? Si mos të zirë është një televizor se si da bërë me lefe me shefin. Amerika sa po ka legalizuar përdorimin e hashashit. Ju mendoni që është e mirë të legalizohet dhe këtu në Shqipëri hashashit? Dë gjë këtu. Në qëfë se u të të japë një përgjigje tani. Do ma japë është të futë mikrofonin ma që të shefin. Po, dhe të një përgjigje në tani. Dako. Po ti që e ka që bukur, nuk e frikve? Ha? Dë gjë këtu. Po nuk i fitoj Luzi Basha zjedhjet këtu, unë do i kiri Gjermari se këtu nuk ka me shpres. Pastaj, për këtë punën e ashashit, unë nuk e di se qartë të them. Me Amerikarnet nuk e ka punën mirë fare, po fare, se ata nuk vendosën Trumpin dhe unë isha me Trumpin. Ajde, letra bëjgjozi në një vaj, në një krem të plashti. Ju lutem, zotre. E shiko qërë më beri mua bukuria jote, më nga tërë vestinit me njëra tjetërë. Pra jemi këtu drejt për së drejti duke marrë mendimin e qytetarëve. Në Amerikë sa po është legalizuar përdorimi i hashashit. Letë shohim për një qytetar tjetër. Përshëndetje. Që një përshëndetje. Në kulti e dy do të shka të ushtarit. Qarë po banë, Mirkë? Qarë e ke këta kulor kë këshu me ka ushtëzime? Baj ande se të në rëzosh në përshpit. Cune, kjo është mikrofon, unë jam një gazetare dhe duat të di opinionin tuaj për një pyetje, nëse është e mundur, nëse e di një okej, nëse nuk e di një mund, vazhdo një rrugën. Po të shumë po të atia se ku jam njësë, do të të thosha, po... Mor, qarë kënë një që të shqetson të, a? Po ashu, do të kesh parasysh, frikë jo, kujdes po. Po, ke kollë me 127-ën edhe imbilë të tëra funka. Jo, jo. Në Amerikë është legalizuar përdorimi e hashashit. Ju mendoni që dhe këtu në Shqipëri duhet të ndiqet rregulli i Amerikës? U legalizua hashashime. Ua! Ja arite dhe u afe. Gjga dhe qelmë që kjo mjështë e fitua mbro rite dhe në toku përpëllite. Rendo, rendo, marathono matë. Ua, që good news, si që i thone dhe ata në Amerikë. Ua, sa më ke kënajshur. E di si ashtë kjo punu me, se ne tash jemi më afër Amerikës. Një apë mbrapa jemi, e ke i denë me. Me që që janë kemi këshutë. Bede një përshëndetje, unë edhe të ambyllë. Po, pa tjetër. Kam një këngë, kam përgatitur për një person special. Ha, dy pompa unë, dy pompa ti, një pomp punë dhe prap ti për sëri. Në dosë më do këtë se di, presore, unë davsh nga buri tani. Kjo ishte e ka nga që i kam zharë unë personit tim special. Po me që jemi këtu të ashtë të them edhe një lajmërim unë. I them quf ose një majt, ose më si lekët ose unë do vetit i vazjari në shpi. Në regull, pra si të pat ishim me opinionet e qytetarëve. Me vetën fletësime. Pra si që pat ishim në opinionin e qytetarëve, pam se çfarë mendimi kanë ato për legalizimin e hashashit në Amerikë. Unë dua që them vetëm një lajmë të mirë. Hashash ka pa fund. Linja për ju në studio.